I bllokuar për gati një vit, siç tregohet në këtë tabel, zgjatimi i bulevardit të Tiranës do të vazhdojë nëse Erjon Veliaj do të fitojë garën për bashkinë e kryeqytetit. Kandidati i majt gjatë takimit me biznesin tha se ky projekt do të realizohet, por do të ketë edhe ndryshime. Në këtë rast, më shumë hapësira të gjelbra. Do të ketë një rikthim i bulevardit të ri me më shumë hapësira të gjelbërta, po sigurisht dhe më shumë hapësira për të zhvilluar po jashtë një Tiranë që tashmë është mbytur me beton. Veliaj lajmëroi audit për bashkinë e Tiranës për 4 vitet e fundit dhe do të hap një konkurs për kompanitë që do ta kryejnë këtë proces. Fillimisht do kërkoj një audit bashkisë, sepse është shumë e rëndësishme që të kemi një transparencë që mungoi 4 vitet e fundit dhe pse u premtua që çdo qindark do dilte në faqe, ka muaj që s'del asnjë qindark jo më tjera. Do të bëj një ftesë për të 4 kompanitë, ato që quhen the Big Four të auditit, për të filluar auditin e bashkisë Tiranës. Biznesi shtroi kërkesat e tij që lidhen me krijimin e këshillit ekonomik, që konfliktet politike të mos bien në kurrizë të tyre dhe të projekteve të rëndësishme ekonomike. Kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë në Tiranë Nikolin Jakaj tha se bashkia duhet të ketë partneritet me biznesin. Për partneritetin duke përfshirë jo vetëm zhvillimin e metropolit të Tiranës, por edhe rrethinat e saj, pse jo edhe investimet në bujqësi, në agroturizëm apo sektor të tjerë që realisht deri tani janë të braktisura totalisht. Veliaj tha se krijimi i këshillit ekonomik në bashki do të funksionojë si këshilli punës, ku vendimet do të merren së pari aty, pastaj do të kalojnë për miratim në këshillin bashkiak.